fundit e programit sot i dedikohet arbëreshve, jo për nga rëndësia fundi, por edhe sepse janë një komunitet shumë i rëndësishëm, I cili bën pjesë atje në shtetin italian, dhe edhe ne I trajtojmë gjithmonë njësoj si të gjithë temat edhe hapësirat e tjera. Kështu që për këtë arsye jemi sot duke folur me shkrimtarin Mario Kaliva, e thash Kaliva. Kaliva? Po, po, po. Okay. Dhe me Diana Kastratin, e cila është drejtoresha e Qendrës Studimeve dhe Publikimeve për Arbëreshë. Të mirë mëngjes. Mëngjes. Në fakt me Mario shpeshherë kemi folur në lidhje Skype apo jo Mario, kemi treguar për librat e tu, për shumë gjëra të bukura që ti ke bërë dhe dëshira për të patur në studio ka qenë gjithmonë e madhe, kështu që shfrytëzuam këtë moment për të patur në studio për të folur për një libër që ti ke nxjerrë së fundi, Nostalgjia apo jo. Kështu që edhe me qefin shumë të madh për të dëgjuar atë shipen tënde, arbërishtën tënde të bukur. Kështu që mirëmëngjes Mario. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes juve, faleminderit për ftesën. Okay. Unë jam tek këto ditë jam në Tiranë. Faleminderit Dianës Kastrati e qëndrimes e studime për publikime për Arbëreshë për të lexuar monodramën tregimin e nostalgjia që kërkon të spjegon nostalgjinë e Arbëreshëve të parë që lanë Shqipërinë. Është një moment për mua shumë i rëndësishme edhe për karrierën time letrare, sepse kur të vish jo në Tiranë për të bërë këto aktivitete kulturore e letrare është gjithmonë një qenaqësi. Unë jam shumë i lumtur e falenderoj zonjën profesoresa Diana Kastrati për ftesën e përgëzime për gjithë punën që ke bërë edhe për Arbëresht. Mare, përgëzime ty njërë për Shqipen, fantastike, se përprisja të këtu fjallë italishtë, po komplimente, komplimente. Mare, po për të lishë kusë që në ndjekin, shkurtimisht, më nga tregosh pak për prejardhjen tënde? Prejardhja, një biografi të shkurtur. Shumë të shkurtur, po. Unë jam profesor në skolë, por merrem edhe me shkrimtarinë. Si thuhet, kam përfunduar studime në Akademi e Arteve Dramatike, tani me marrë një atë laurea në komunikim, kam një laurea edhe në Performing Art, në ekonomi edhe. Arte performuese. Por qëfar të lidhë të i marë bëreshët? Pra që kur jeni ju të lidhë në kuptimin e dëgzimit tuaj familjar të rëngëve të tuaj duat të di? Po, ne jemi arbëreshë, na lindëm arbëreshë. Qëfar ju kanë të reguar për shumë gjyshi, stërgjyshi, historitë tuaj atë familjes? Ma, na... Si e ruanin ata pre atën e ture? Ne banojmë në një komunitet hore arbëreshëve që kleu themeluar të viti 1418. Na, deri më sot, kemi ruajtur gjuhën e traditat. Është një gjë, si thuhet, po thuaj se automatike, jo, sepse kur ti përdor një gjuhë, që ti e dëgjon, jo, ka nëna, është normal të e flasësh gjithmonë në familje, me mikë, sepse, si thuhet, edhe dashuria e gjuhës shkon edhe për këtë fjalën me të cilat, themi, shkojmë në barte, të qitetit të marrëm një kafe, jo, ne themi arbëresh, ne bun një kafe. E ku atje në Itali për shumë, më bëj një kafe? Atje të kute e zonat? Jo, na të hore arbëreshve, ne flasim gjithmonë arbëresh. I themi, per favore, themi, apo të lutem, me bun një kafe, me pak cukar, ju të thuket sheqer, me themi cukar. Dena, po mirë gjithë, ne flasim her pasere për mbështetjen edhe sytë edhe të shtetit që edhe drejtë komunitetit arbëreshve. Ka ndryshuar diçka, shenë në ndryshim, muaj pas muaj, vit pas viti? Në lidhje me shtetin shqiptar? Po, në lidhje me shtetin shqiptar. Da e ruajtjes e traditave të tyre. Absolutisht po. Është bërë dhe një ditë, dita e arbëreshëve në Mosgaboj, që është një ditë e rëndësishme. Jo, ma lejoni që para kësaj, ndoshta edhe herës tjetër, ku kemi qenë bashkë me konkurentin tjetër, që unë do të përmend tani, të krenarbërisë të konkursit. Do të thënë, vëmendja ndaj arbëreshëve në mënyrë institucionale është krijuar vetëm 4 vite përpara me themelimin e kësaj qendre, që është qendra e studimeve dhe publikimeve për arbëreshët. Jemi nën ombrellën e Ministrisë së Jashtme. Pra, është një vëmendje që për herë të parë formalizohet, pra nuk lihet në nivele sporadike të studimeve që sigurisht janë bërë shumë në gjithë këto dekada, madje që në fillim të shekullit kaluar e më përpara atyre. Kështu që kjo është materializimi i radhës
kjo që po bëjmë sot gjithë ditë në orën 5 pasdite tek Europe House, në një politikë dhe strategji të qendrës që kap tri hullit, pra edhe sudimin, edhe botimet për çdo vit, dhe më sot janë 22 libra që kanë dalë në 4 vjetë, libra studimor, libra divulgativ, dhe është përhapja e kulturës së përgjithshme në territorin shqiptar. Dhe në këtë kuadër, pra përpos shumë nismave të tjera, ne kemi ndërmarrë nismën në këtë rast, do të jenë madje dy aktivitete, e mbasi do të kemi rast edhe në atë moment që të takohemi. Pra, në këtë rast kemi Mario Kalivani, cili është një emër i spikatur në komunitetin Arbresh, për aftësitë e tij, të cilat shkojnë drejt shkrimtarisë, siç thotë ai, dramaturgut, të poetit, por njëkohësisht edhe të artistit në vetvete. Në Krenarbrin, në konkursin që ne zhvilluam para pak muajsh, në fakt Mario ka marrë çmimin e tretë. Ju e kujtoni që ne kemi qenë bashkë për çmimin e dytë, sepse ajo e çmimit të parë nuk arrinte dot të vinte në mëngjes. Kështu që Mario sot, edhe po e them këtu, do të mund të përpos që të dëgjojnë shfaqin e ti, por përpos edhe diskutimeve që do të bëhen nga kolegë të studius të qendrës, të cilët do të flasin për produktin letrar, cilat janë karakteristikat konstantet e veprimtarisë të produktit të tij letrar, sot do t'i akordojmë konkretisht, fizikisht, atë çmim të tretë që ai nuk arriti dot të vinte. Por jo, duhet të pyesja pak marrën për nostalgjinë vetvete, çfarë përmban? Çfarë gjejmë ne tek nostalgjia tek libri ynë? Tek nostalgjia është një përpjekje për të shpjeguar, si thash më parë, një nostalgjinë, ndjenjet e arbreshve të parë që u larguan nga Shqipëria, jo. Flasë për emocion, është një pikpamje, si thuhet, e autorit, sepse nostalgia mund edhe të, si thuhet, të shkruhet duke marrë, si thuhet, për shembull mitin, jo. Mitin e fondacionit, e Horës së Arbreshëve. Sepse kur një shkrimtar shkruan, nuk shpalohet historian, ka edhe mundësin të mos ndjeki një regulat e mekanizmet që kanë ndjeki historiku, jo? Ka dhe stilin e vetë. Ka stilin e vetë, por nuk ka, si thuket, nuk ka largohet shumë ka rruga historike, sepse atëherë... Të vërtetës nuk ishë mangesh do, apo jo, të vërtetës historike. Po, atëherë është flet, nostalgia flet për gjira historike, por me... Atë ka rëfime? Me një pikpamje për mitin, kupton, sepse unë nuk jam historik, atëherë nuk bu historik, bu një shkrimtarin, sepse janë disa njerëz, disa studiose që mendojnë kë kur shkruajim disa gjyre, e flasim që di për shembu për arbresh që ikën, sepse ishë për Andorja Turko, otomane kë po vazhdoj të Balkan, disa studues e thonë, okej, por ishtë mundjet edhe banalizim. Jo, për mua jo, sepse unë e ku shkruam për të gjyra, është shkrimtari ka një lirime e madhe, se sori. Edhe për që di, Liliade, jo, Iliade, Troja, Zhliman, që ishë një arkeolog të desk, a i vate atjetë në Turki, të vej e zbuloj Trojin, vate e zbuloj, por me atë kishe vetë edhe një kishë Lilia dhe në të Omerot, kupton, atë kërë historia e miti e cënë së bashku. Kur edhe gjëndjet historike, si thuket, zbulimet historike, të Zhliman flasin për lufta të vegjil, jo për lufta si e përshkruaj Omero të Iliade. Atëherë, kjo nuk do të thot që Iliade të Omero të banalizon historin të Trojës. E kështu edhe na, kër shkruajim për gjirat të arbreshmet, për themeluesin për komunitetin tënë, për si lindim na në Itali, kër shkuam në Itali nga Shqipëria, arbreshi shkrimtar mund edhe të përdojnë fantazin, e nuk ka. Nuk ka të peshën e historinë. Nuk ka peshën e historinë. Nuk ka emocionuese për ta lexuar historinë në këtë lloj këndvështrimi. E drejt. Arti ka shërbyer gjithmonë për këtë. Arti është ai ndërmjetësi ose transmetuesi më efikas, që shkon direkt tek destinatari. Nëse historia shkruhet në libra, në lumë librash, dhe që vlejnë, natyrisht, sepse ajo është aspekti i dokumentimit real, pra që sa mund t'jenë,
letësia dhe gjithë të artat bajnë këtë tjetrën, që arrinë që ta çojnë mesazhin duke e bashkuar me nivelin emocional. E niveli emocional dhe po i kthehem Horacit. Horaci fliste për letësinë duke e përcaktuar dulce et utile, e ëmbël dhe e dobishme. Pra vetëm nëse ti e bashkon këto element, ja ki dalë të çosh mesazhin. Kam edhe diçka tjetër në lidhje me spektaklin, me shfaqjen e sonshme. Është një zhanër, një gjini që tek ne flasë në Shqipëri ka marrë pak teren. Nuk është akoma, si themi, sigurisht ka përpjekje të tilla. Shfaqja e tij është një monolog, thot ai. Mund t'i themi one man show. Po. Okay. Do të thënë është një lloj gjinie që mund pëlqen shumë në formatin e ri në të cilin ai do ta sjell. Do të ketë mbështetjen në kolonë sonore, në muzikë. Pra do të jetë ai vetë që do ta marrë që do ta. Pra ne do të kemi tre studios, pra do të jemi unë dhe dy kolegë të mi, Fabio Rocchi dhe Jolanda Lila, doktor shkencash, të cilët do të flasin për aspektin e studimit në mënyrë shumë sintetike, të veprës së tij, veprës në kuptojmë në përgjithësi, produkti letrar. Ndërsa pastaj do të filloj shfaqja ku do të jetë vetëm Mario që do të flas. Pra do të them që është jo vetëm thjesht tema, sepse ngjan edhe këtë dëshiroj të nënvizoj. Ngjan shpeshherë sikur nostalgjia malle kemi përkthyer në të njëjtën kohë tek posteri, sikur është një mit. Në fakt nuk është në nivelin thjesht Mario sigurisht është ai që e përjeton dhe gjithë arbreshët. Nuk duhet ta çojmë në nivelin e folklorizmit. Është një dimension që përcjell brezat dhe kjo është ndoshta uniciteti i fenomenit të arbreshëve që në vështirë se gjendet në një vend tjetër. Më ka rëndësishme shpeshherë që të përmend Pazolinin, i cili kur e pa këtë realitet, kur vun kontakt për herë të parë, thash një muzej antropologjik në qiell të hapur, sepse në 5 shekuj e gjysmë të kesh këtë lloj transmetimi dhe ti e ndjen kur shkon në fshatet e tyre. Dhe plus në rastin e Marios, Mario vjen nga Piana degli Albanesi, Hora Breshve. Është një nga terrenet, komunitetet më me humus, me tharm të arbreshitetit. Pra si themi kemi një përfaqësues vim i ri i asaj çka kanë lënë traditë përpara. Ne do të kemi përsëri në qershor Santino De Bartolin, i cili ka qenë këtu, është këngëtar, është muzikant, është kantautor arbresh, i cili jeton në Gjermani dhe ka qenë pjesëmarrës këtë vit në festivalin e RTS-s. Që është zhvilluar çdo dhjetor. Dhe qënë djetori mi vunë kontakte dhe jemi duke ba organizimin, do të ketë një shfaqe të tijen, të muzikës të ti, tek amfiteatri i Universitetit të Arteve. Po pse jo edhe këtu në dita jonë, ndoshta? Mund të na e sillni nëse doni. Po tjetër, pra na ju thash, që do të kemi mundësi ta shohim. Edhe ai do të ketë poezi nga Vorea Ujko, që është një tjetër poet arbresh etj. Kështu që do të kemi përsëri mundësi të vijë. Pra Mario sot është një ditë e madhe apo jo? Sot është një ngjergje. Sot është shëngjergje. Sot është shëngjergje. Ish mbrojtësi i horës së arbreshëve. Ah, po mirë, kështu që do t'interpretosh atje, kështu që do t'jetë një ditë me shumë emocione. Po, e një ditë e madhe mbi të gjitha, sepse jam tu në Tiranë, i ftuar nga Diana. Po, jam po kurioztari të diku kthehesh pastaj atje në vendin tënd, kur takohesh me njerëzit e tu gjithmonë aty në orën e arbreshëve. Çfarë të pyesin më shumë? Çfarë duan të dinë për Shqipërinë? Jan kurioztar të dinë diçka më shumë, çfarë bëhet andej? Cila është pyetja më e zakonit që të bëjnë? Unë mendoj që arbreshët, shkollës arbreshëve Shqipërinë e njohin shumë mirë. Ashtu, sepse kanë shkuar më shumë se një herë. Okej. Okay. Atëherë unë kam shkuar, mendoj që kjo ishte e treta herë që shkoj në Shqipëri. Që vinë në Shqipëri. Do më pinë, më të shumëtit janë më shumë interesuar edhe kulturës, por edhe për ushqimin, për pushimet. Do më pjejin që di informacion për dhehetin. Po, kam shumë mi që janë interesuar. Nuk i del gjitha i deta ndi? Nuk i del gjitha i deta ndi që pysin për detin tonë? Deti të parve, nuk është në sojnë, që janë se më shumë për të ardhur në Shqipëri. Po, mirë, shumë mirë, ne na bëtë shumë qefi vërtet, që ti po jetën ka që mirë me punën tënde. Edhe suksese për sot. Edhe suksese vërtet. Faleminderit juve për ftesin, jam shumë i qenaqur.
Faleminderit shumë nga zemra. Faleminderit. Para sa mbyllim futboll ndjek. Po, po. Me këtë. Dje me këtë ishte dje. Real Madrid. Me Real Madrid. Po me Milan Inter dje. Me Real Madrid, me Inter, me Milan, me Juventus. Inter fitoi Scudetto, po Real Madrid është ekipi e historisë me legjendë. Po prisja. Legjendë, është na kuptoj mirë, se mos e gjë. Po legjenda më për ta bërë atë Arbrezhën. Okej, faleminderit shumë, faleminderit shumë. Edhe në këtë mënyrë, po jemi në fund fare të programit. Nesër do të takohemi përsëri me të tjera tema, me të tjerë të ftuar. Kaloni bukur dhe shihemi nesër. Shihemi nesër ditën e mbar gjithëve.